Mirëmëngjesi dhe mirë se vini në një tjetër video time. Emri im është Vera. Sot është data 18 prill, është e premte. Edhe meqë këtu kemi marrë pushime, domethënë Mario, se Bianca ka një dy javë pushim, meqë sot Mario e ka pushim, atëherë kemi menduar të shkojmë në një qytet ndryshe. Është ora diku 8 pa pak, edhe unë mendova që të bëhemi gati shpejt e shpejt. Tani flokët, një zot e di që do i bëj, po do t'i bëj. E, nejse, si jeni juve, si ja kaloni, ça po bëni, si ja kaluat këto dy javë me kalamajt në shtëpi, flas për nënat që janë në Angli, ndërsa nënat në Shqipëri më duket se kanë vetëm të hënën pushim, apo e kam gabim. Mua sikur më ka kapur një biçim gripi, Një ditë isha shumë e bllokuar. Mirë po jam okej. Tikirum, tikirim. Mirë mu që më ka ngel menja, më ka ngel menja dhe Mario, se dhe Mario po e këndon. Tani unë kam porositur një heat protector edhe e pres të më vi. Deri tani s'kam bërë asgjë edhe po e shikoj që po fillojnë të më binë flokët. Nuk është se dua një flok perfekt, dua thjesht një onde në fund fare. Ah. Ne vura këto që të rrinë kështu edhe bëjmë tualetin. Këtu janë uh, një peshqirët palosur, aty janë uh, këto shtresat që vën tokë. Për që ato janë të larat, kam edhe palarat që janë në tokë, domethënë. Ose më saktë këto që po përdorim tani. Mario, ke karikim ti? Kam 100 blush. Ama ky buzëkuqi më pëlqen më shumë se të gjithë. Tikirum, tikirum, tikirikirikirum. Tikirum, tikirum. Tikirikirikirum. Na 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 na. Do bëj këtë rimelin që është burgundy apo që është uh, ngjyrë vishnje në kafe dhe jo atë të ziun të ziun fare. Sepse më pëlqen se si është më afër natyrales ky dhe më duket pak më natyral. Ni na ni. Ni ni na na. Të bie drita çik më mirë kështu. Kaq është make-up-i. E pat basically e bëm bashkë, kështu që asgjë wow. Tani do vishem. Po laj makinën. What is coming your way? Look! What is happening, Evan? Qa po ndodh, ma? E fshiu edhe makinën Mario. Ku është më? Te Bianca. E fshiu edhe makinën. Edhe tani bëhemi gati për rrugë. Besoj se do marrim një kafe diku. Ha, more çun. Besoj se do marrim një kafe diku edhe do nisemi se mua po më dhemb koka vdiqa. Nga Mario i shkretit po mban kokën me duar se ka porositur te McDonald's. Dy mighty muffin. Mario, hej zemër. Po nisim udhëtimin duke shkuar tek uh, McDonald's. Ja mëngjesi i sotshëm. Ja pra. Ja pra miq, kemi hash brown, kemi mighty muffin, flat flat bread është për Biancën? Flat head, flat bread, edhe kafet. Kështu që do ndalojmë diku të ha Mario? Po pra miq. Okej. Ja edhe ky që përpëlitet këtu. Ja, ja, 3 minutat. Fjeti mirë e mirë. Mirëmëngjesi. Ama. Oh, oh, shumë e bukur pamja. Pak a shumë si ajo pamja që pamë atëherë kur ikëm në Cornwall. Do na ngeli ai Cornwall shumë në mendje, shumë për shumë gjatë. Cornwall si ka mundësi që gjetëm shqiptarët një çfarë. Ne. Po tani përpjetë. S'më lën këto dy këmbët e çunit. Ne i varja, po ha. Është nice, është nice. Uuuu. Ça vend jemi Mario? Cotswold. Cotswold. Jemi në Cotswold dhe po e vazhdojmë pjesën tjetër të udhëtimit që ka ngelet një Fshatrat e bukura. nëse na lë shiu. Horton on Water. Biburi. Janë shumë vende të shumë këshuja të të famshme. E, Besoj po. se kush rron Angli e di. Po sot i kapim gjitha ne këto, ua, si duket sa rrënjë pemësh atje. Si gjithmonë Mario bën ca këshuja, që i thon decision koti. Edhe Edhe erdhëm këtu në Cotswold, në Burton on Water. Zemra të lutem. Këtu po bie shi, po fryn erë. Çadrën. Edhe vera tani of course po gjen gjëra për të më kërku. Çadrën Edhe- mos e dua për çunin. 6 pound, to? Dëgjove? Si gjithmonë, qa duam ne? Qa duam ne? Kush jemi ne? Ne duam charity shops. Hec. Kat, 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 kat. Hajde, këtë, këtë, këtë. Ha? Unë çik telefon se mos dua lek. Can I do this, mommy? Hajde. Kupton çfarë bën është? Kur asnjëherë s'kemi ardhur në një fshat, që janë fshatra dhe të ketë kaq shumë njerëz. Është e tmerrshme. E përveç se është dhe një kohë të tmerrshme me shi dhe kohë e shpifur. Forinin, nuk du sermon, të lutem shumë, të du sermin, unë, fori, fori. Uri Ha, mo, vera, hec. vetëm të punoj kështu na. Njes drink dark. Ec, ec. E si të mos dark. Sa budall je. Aha. Shifat, shifat të që ecën. Bianca, did you see this one? Thank you. I think this is enough. Ha zemër. Oh, this is a better. Qa janë ato? Kjo është për gjithë, për gjithë nga gjitha. It's funny elf. Kjo që është rosemary and broccoli. Fudge. Nuk i duan këto fudge. You going in there? Biankës si ra akullorja poshtë dhe ka ikur gjej një akullore tjetër. Oh, zoti madhi. Shumë e mërzitur Bianca. Evanin e kemi kështu sepse unë nuk e kam marrë atë të shiut. Edhe e mbaj kështu me dorë këtu. A, ja, pas ka kështu. Këtu. Pas ka kulore këtu. Nice. Këtu do jenë ata, këtu, ë. Stay there. Bianca, let me see you. Where the hills and far away. Vera, hajde, u lagëm, su lagëm zemra ime, do lagëm, Quack, s'kem quack, çfarë bëjmë. quack. Kënaquni. Sa ngjyrë e bukur doli, apo ta shoh çik të këtej? Oh, very nice. Rri aty të zemër, të nxjerr se ti e bën. Semër, o semër. O semër, ti e bën ngjyrën e bukur. Dale. Dalla. Si jam veshur kështu, alla. Shife ala shqiptarçe. Hajde me mamin. Sorry. Over Dhe? the hills and far away. Mama duck said quack, quack. Çfar mrekullie. Këtu ja është radhë kudo, radhë kudo, radhë kudo, radhë kudo, për 500 dorë, për 500 dorë. Kjo që është tani, The Croft. Restorant do vera, ja, lavandra atje. O, o, kujdes, kujdes. O vera, më duk se mbaroi shiu. Honestly, më duk se mbaroi shiu, nuk ishte ashtu qysh është. Shif edhe një herë. Hajde mama. Jo, bo, bo. Over the hill and far away. Ne po ndo vera. Said quack, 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 quack. And all And how many? One little Çfarë duck bukurie came është këto? back. Went swimming one day over the hill and far away. Ala, këta njerëzit që rrojnë këtu, Vera. Oh, little ducks came back. Janë me fat. Jam me... Kjo duhet të jetë shumë fantastike. Parfumery. Sa lezetshme që piktura brenda. Edhe shifni tani këtu sa bukur është. Wow. Wow. The Antiques. Wow. Kjo është verushja ime. Ato, jo kripra, jo Wow. shumë ndjeshmëri. Gur me ndjeshmëri dhe të verës. Kam gjasma për këto pra, se unë s'e di si e kam amnestik një gjë të tillë, edhe që janë për energji Amethyst. negative, Po, po. për të sjellin lek, se gurët i sjellin lekët, jo puna, kupton? Po, po. Për mirësi, për fat. Tani, ku ishte ai pubi që thamë ne që të vem ta provojmë një herë? Atje që thash unë? Aty. Jo, jo, është aty, aty. Po ishim te ura tjetër, s'kaluam te ura tjetër neve. Jo, më nuse, ja, është ai atje. Sa njerëz tu? Hajde babi Bianca. Hey hey. Ti my hey, what is going on? O Vera, nuk, nuk ta, nuk, unë jam magjepsur. Shikoj kokët i lart fantazma, njeri ishe? Eri atje lart më, më, më futi frikën. Shiko kjo ura sa e bukur. Bianca, hajde babi këtu. Stay there, babi. Stay there, please. Se daddy, stay there, Molesili. There. Kukla babit. Look at that Mr. Bean car. Lou! Wanna go there? Wanna go there? Let me take your picture. Bianca, let me take your picture, Bobby. Wait here, here. Look at that, mole. A do futet Mario, te muzeu, 10 pound. Hy moj. 10 20. Sot vera do harxojmë. Po mirë, do të futesh. Hajde, vem. Wow, wow, wow. Super. Ej, o ver. Uh-oh. Wow. Bianca, look at that, mole, babi. I'm gonna do. Vera, ej, hajde këtu, hajde këtu. Ver, gati? Ha? Babi, be careful, eh? Qa pamje, ej. Babi, enough. Wow, Vera, hajde këtu. Tani, kjo është gruaja ime dhe hym te muzeu i makinave. Bianca babet ashtu. Po mami. Bianca, look at mommy. Look at the airplane there where the teddy bear is driving. Wow. Wow, moj Vera, nuk më besohet sa mirë mbajtje e bukur e. U qa erë. Shikoni lart. Biciklet dyshe. Wow. Në 1935-ës kjo, 29-ës kjo. Qa pamje, eh? We're gonna find the Do ta heqësh këtu tani apo? Wow, wow, wow. Shif. Wow, mo Vera. Wow. Ja, e gjithë Pasuria e babit është këtu. Këtu tani vërtet, vërtet kthehesh në kohë mbrapa. Shifini atje lart çdo gjë. Do të bëj një foto. Bianca, Bianca, no, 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 get down, get down. Di. Oh, come on. Here's the Cafe Vespa. Hey, hey, babi, look the caravan, baba. Shife moj vera dhe caravan. Can I go in the caravan, please? Angela Caravan, shife. Lovely caravan. Wow. Ah, ma Maria, duam Go in the caravan. Ja dhe Bianca. Oh, who is that? Hi, ma file. Dhe imi. Po prap zot nuk është njeri normal ky. Hajde, babi. Shife a verë, ej, bicikletë kështu o zëmë, shife. Lovely. Shiko sa e vjetër. Se kjo nuk është vetëm për makinë, kjo është motor, e kupton? Shife këtu? Ua, ua, shikoj boti. Ço bën ai me fener? Wow. Babi, look the dwarf over there. Oh, it's from Snow Si e White. kam bërë kalin, do të t'japin idenë e karrocës. Ha? Po, mi lady. Ja kjo bicikleta jote? Horses, Daddy. Yes, so nice. Evan. Pja, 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 pja. Pja, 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 pja. Can you see the chicken here? She's laying eggs. Look, Bianca, here, here. Look at mommy, here. Nice chicken here. Sa budallçi. And can you see this big, big bicycle with big, big wheels? Only daddy can drive this. Dhe, jo, Bianca, jo e ka touch. Jo e ka touch. Pse thot mos mos prek thot? Mami mos e prekin mam tashi. Si bën edhe ti. Is it? Hajde me mami, no mami, should we go and find daddy now? The old mill. Hajde zemër. U lodha unë me Evanin. E, kjo, kjo është gjasma me balta apo është krijuar ideja gjasma që futeshe në për racing cars? Hajde, mami. Po balta presupozohet që e ndryshk, ma Mario. No? Këtu kemi Sofia Loren që na nget makinën. Makina, mami. Këto të qumshtit. Jo, mo, extra motor oil. Edhe shishet i kanë. Hajde, mama. Me go to daddy, të lutem. Ha. There's a Mr. Cow. Yeah. Touch it. Ah, pas kanë dhe rip sigurimi këto, që kanë të reja këto i bie. Babi, hajde, babi. Bianca, hajde, oh, është Alfa Romeo kjo, Mario. Can I hop on the Vespa? I don't think so, mami. Mami, no, mama. Come on. Follow daddy. Follow daddy. Bebin brapa në karrige. Po gjërat. Wow, vetë shikoni. Sa të vjetra janë këto, shikoni, shikoni, shikoni. Atë e dhe makina, ta reja. Bianca si le kukullat. Do not touch thot atje, Bianca e ka bërë jo touch. Bianca ka ka e ti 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 e kupton që këto mund të kushtojnë a fortune. Po mirë, o Mario. Për shembull, këto gjërat e vogla kështu që ti habitesh. Shikoje pak. Ja, për shembull, kjo s'ka asnjë lloj elementi sigurie që ti e hap edhe e merr një. Mirë, po ka një gjithë ato veta këtu. Si shkon mendja kujt ta bëj këtë gjë po. Çfarë po them unë? Wow. Super. Po vera. Ha? Po çfarë është ajo? Po ti e kupton që këto shife, shife Biancën time. Stay there, baby. Come on now, it's fine. Bianca, come on. Wow. Vera, ej. Mario, Ha Vera? 10 pound një makinë e vogël, 40 ajo poshtë, 44. Ka një s'është blerë asgjë. Po mirë, hajde bëjmë një xhiro, Bianca. Bianca, ti this mama. way, my love. Do tani? Shumë jam e lumtur. Ha? Po. Sinqerisht po ta Po, them. po. Kala kjo është exceptional para zot, Sa dale. pound e gjysëm kjo. Shumë e bukur që nga kjo. Nëse do të marrësh në një merë. Jo, jo, nuk ka shoh, nuk ka shoh, nuk ka shoh. Do një kështu. Apo marrim vetëm karroca Se bebe. kush jam kozaku? That looks so nice, Vera. Si e ka, ka kështu. Ka frikë mos ikin ato me zemra ime. Ja, po s'ke 2XL, ja? Ajo? Po. Evan, Evan, look mama. Ndi mama, ka, ka punu në për ambasada. Nëse dikush mendon që nuk është kënaqësi të dalësh kur je me fëmijë, është shumë gabim. Ka sakrifica, vërtet ka. Po qa, kur nuk duhet Po ka. Kur nuk duhet të ndalosh të kënaqesh. Këtu vërtet është bukur ishin. Shkoj disa bukur. Wow. Cheers in a minute, mami. Ready? Kjo është pjata ime. Kjo është Evan i kushtërime. Mario, që po ha. Enjoy! Dija unë që unë mund të bëja Se më i bia jo, e? Ja, po e ram tokë do i bjeri qa. si qesh. Aty, aty e ka. po i bie, po i bie. Edhe kafe për ta mbyllur. Bianca akullore. Marri një birraqi tjetër. Ua sa e bukur dukesh kështu. Sa idiot që je. Kur ishim në Weymouth? Atëherë, këtu është vendi, këtu është Mario. Është vendi. këtu ishim për Drekalaqi. Unë besoj, Po do do ka akoma. Po zemër. unë besoj që ky ishte një nga pubet më të pastra dhe më të mira dhe Po, më të bukura. është është shumë e vërtetë edhe unë ndaj Edhe të njëjtin ju mendim që- me Marion. Kujdes Mario se të shtypën. Sorry, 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 sorry. Ikim? Come on, Bianca. Nga ikim zemra ime. This way, Vera. Where? Up? Where? Distillery mo. Do të blesh ndonjë gjë atje ti? Se u pa puna 500 pound që sot. E? 100 harxhove vetëm drek, 100 e ca, ca thua? Ola, tani ti. Go, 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 go. E zgjoj. Biancës njëri i ul çorapet, njëri ngre. Oh no. Hajde më lastici. Uaj, pas ka qa dëshiu zemra ime, jo ne. Ai ka kështu më rafet. U, sa më tremi. O, mamën. Shiko Marin sa bukur kam bërë vezën. O, Bianca. Bianca po bën shumë pili vezën, ka ngrënë një tre akullore. Hajde ndalojmë më këtë. I ram rreth e rrotull, bëm një xhiro të bukur. Po të mos binte shi, do dilim më shumë. Ha, më Mario. Po kanë, o kanë, po hajde. Ka ikur me kohën, o Mario, shikon çka kanë tullat brenda, vdeksha unë o zot. Si fëmijë, ë uh, Hajde, do shohim te ajo Victorian Christmas Shop. 70 pound një gjë rrezik. Salad and cakes. Si? E, o. Po kot s'është i famshëm kjo. Victorian Christmas Shop. Edhe ja, kemi ise, po shohim çik edhe kështu Christmas. Wow. Unë s'kam vot me karrocën aty, ë. Kam, kam. Është shumë bukur. Nuk futemi dot me karrocën, po është ekstrem bukur. Ha, moj zemra mamit. Banta. Hajde. Ha, që të bëjmë? Ka një ka një park Ha? që është plot me dinosaurë. Jo ve. Ha? Ha? Po ka një vend që është plot me dinosaurë, ma këtu. Një park. Se mbyllni malli.